Ka, unë du atë që ma ka dhanë. Atë. Atë që ma ka dhanë. Spiunoje njoni, shifsha motrën, shiteni e burë. Po shiteni, shifsha motrën, si ka mundësi nuk po e shisni ma burë. Çdo muhabet kam marrë vesh, vetëm këtë jo. Po qa Franci, Franci kari të burë, po ikni se s'du ta shajmë atë Francin, as du të mere me të. Po për Francin unë dal pa brek. Franci, kur dali nga burgu, ka për ta marrë vesh e qa gabimi ka bo, kur të vinë Shqipëri. Franci është atje në burg në Gjermani, ku dregja në Franca, ku dregja. Nuk du ta shaj, nuk du ta bëj se varri karin. Po Franci më vdek të e motër, për Francin i heqi brekët, më vdek çuni, dal pa brek. Po lejeni Francin se s'kam punë me Francin unë. As nuk e kam list Francin. Qa do bëj Franci e burr? Franci është hallexhi e burr. Franci, tu bo si Tupaku, qia rë, po rrire bë burg aty më na rruj karin. Tu bo si gangster ti, kërkon ti do bësh ti pagesa, o kar, ti, surrati jot, ti, ti e ti, o la la, o la la, o. Ika kara nese, si e pra të punë, se nuk të shaj mo, se nuk du me të shaj mo, po nuk je edhe i kategorie, po rri bëhet burgun aty, edhe dil. Edhe kur dalësh, atë punë se nuk të shaj mo, se nuk du me të shaj mo, po nuk je edhe i kategorie, po rri bëhet burgun aty, edhe dil. Edhe kur dalësh, dil. Edhe kur dalësh, dil. Edhe Alliasi është tjetër kategori, rë. S'dini ju gjë për Alliasin. Ju vetëm flisni kot. Në Allias, mu nuk ka pjellë motra me marrë. A kupton, mund të vish, mund të kalosh në Allias ti, a kupton se në Allias është rrugë, nuk është zonë e minume. Po mu deri sot s'më ka ardhur kush dhe nuk ka lind ai pjellë motra me ardhë akoma. A kupton, ai që do vi do t'i shihet motra në pjellë. Kush ka ardhur ju kanë qirë. Kush do ka qenë? Kush do ka qenë që ka ardhur ja kam qi motrën në pjellë. A kupton, kush do e dini ju, ja qim, unë gjuj vetë, unë nuk pres unë me gjujt shoku, ose me gjujt, hajt ja rasti të gjuj, unë ja qim motrat vetë. A kupton, i shtyp në makinë, ja qim motrën pjellë. Më vdek denaro, i shtyp, erdhe me mvramër, më kanë marrë peng mër, më kanë vënë tritol 3-4 herë në shtëpi mër, ça doni me m'bo mër. A kupton, mu edhe me marrë kush, mu, unë ja u them botërisht, mu me m'dal dikush në rrugë, me më bëj tek lëvizje, unë ja qi motrën në makinë direkt. Pse do thush ti? Jam me paranoja, zoti prokuror. Sepse më kanë marrë peng, më kanë vënë 3-4 herë tritol, kanë dash me më vra, kanë dash me më prek komt, kanë dash me më shkatru, me më harë të gjallë. Qa të vinë? A kupton, kam vetë mbrojtje, vetë mbrojtje se doli me më vra shumë. Më kanë marrë peng, më kanë vënë 3-4 herë tritole në për shtëpia, në për biznese, në për gjëra, jam i traumatizum, jam me paranoja, a kupton, e kam i mbrojtje dhe ja u shi motrën në sekond, a kupton. Oh, i pa dënum në i herë, gjukim shkurtum, ma bëni Allah dhe bëna pak, isha i drogum, a kupton, dal, ju shifsha motrat, po juve po u futët në dhe nuk dilni mo, a kupton, unë dal, se unë kam alibi, gjona sa dush, po juve po u futët mrena në dhe, nuk ju nxjerr më njëri prej dheut, ju shifsha motrën. A kupton, unë justifikohem, sepse normal e vlla, kam shumë dome psikologjike, ruhem, kërcënime, vazhdishme, a kupton, për ditë, edhe normal që unë do vetë mbrohem. Edhe ju shi motrat, unë dal, a kupton, do bëj 2 vjet, 3 vjet, po do dal. Po ju e pjell motra nga dheu nuk dilni dot më. Unë ju shi motra, ju shkeli në makinë. Kush më njeh mua e di, më vdek çuni në makinë. Ku t'ju gjet, ju shoh me në i rob të shtëpisë, t'ju shi rob dhe shtëpive juaj. A do të bëj bingo. Unë ju ruj, unë jam kar, unë jam budalla, unë vi të ruj me të vi në makinë të ruj unë. Nuk të vi unë të gjuj në armë si kar. Unë të ruj kur t'jesh me të shtëpisë e ti shi rob ty e shtëpisë. Ju shtyp krejtve. Ja fus dhe 3-4 viza, e themi shtypa pa dashje. A kupton? Ta shi motrën pjell. Pjella motrë, sa nuk menoj unë. Kështu që nuk më hakari më pjell, me më dal kush para, ju shi motra direkt jeni shtypën në makinë. A kupton? Vetëm po më vrat direkt, çashtu s'kam çfarë me ju bë. Po kështu e me më dal para, me marr mu peng mu kush. Po unë ja shi motrën pjell valla. Më vdek të e motrë vetëm ti me my se peng s'merr kush më. A kupton? Ah. Kanë me të kap. Nuk ka pjidh, o vlla. Nuk ka pjidh motre që ka me më kap mu. Se si kam bo kërkujt gjërë. Nuk kam probleme me asi çunë, vllai. Ja kupton, asnjonit nuk i kam bo keq. Nuk i kam bo keq, nuk jam o vllai, as i fort as ashtu, po kërkujt si kam bo keq. Kush nëna motra e kërë bythën, motrën pidh ja qirë. Nënën ja qirë, nënës vetë parës, që e ka nxjerr prej pidhi. Do thush ti, e po s'ka faj, ja të qifsha motrën, se as nëna ime me vujt s'ka faj. A kupton? As nëna ime s'ka faj, me shajt e me vujt për mu. Edhe unë ja shi motrën nënës të vetë parit. Nënës. Nuk preken femrat, he, po të qifsha rëp në pidh, mos i bi miletit në qafë. Në qofë se s'do me t'u prek femrat e shpis, edhe njerëz të shpis, mos i bi njerëzve në qafë, të qifsha motrën në pidh. A kupton, kur nuk e ruti bythën, kur e hap bythën ti, ta shin motrën mileti. Edhe jam, nuk jam fare kundra këtyneve që i bi njerëzve në qafë dhe ta shin motrën familjarisht. Jam shumë me këta, i jap dhe dorën, i them, ta puth pak dorën? Po, nanës vet i bëj dëm parës, çasaj që e ka nxjerr prej pilli, çasaj t'ja shirë parës, që t'i dhemi te nana, më ka prek nanën, thot, ta shi motrën pra rri mirë, pidh rrofsh, mos i bi miletit në qafë, qifsha motrën, mos i futurit aty ku s'duhet, mos i hy kujt në hak, leni njerëzit në hallet veta, mos rri me gasmu miletin në hallet veta, rrini mirë, Rrini mirë. Nuk të shi njeri sot. Mu, me më thënë nuk kush, unë ja shi motrën nanën i kapi. Nanën. Ora as babën, as vllajën, nanën. Ku ta ketë, vetëm nanën gjimoj. Nanën. Ja shi motrën, me rëp shpije. Nuk rri merem unë me babi, me vllajën, nanën të parën, se del lirshëm, se a femër. Ja shi rëp në pjell. Që jeni të thënë ju, ore? Jeni mësu ju me këshu, po me për shumë larg qoftë, me mvra mu kush fëmin tim, ore. Po më vdek denaro, nuk e di këta për shumë, ma boni Allah dhe njerëz, po juve që keni as më rira gjona, këshu, a kupton. Me mvra mu kush fëmin tim, Dal unë them ja kam lënë drejtësise, po më vdek fëmija, më vdekshin rëp, pjell nuk ka drejtësi që e merr përsipër, me rëp shpije, nuk ka pjell motre, Nuk e keni idenë se ça mund të bëj. Me, me mvra mu kush fëmin tim, po unë ja shi motrën pjell mër, mër nanë e motrën dinamit mushem edhe plasi, ja shi rëp në pjell, ça të ketë? Më vdek, ça të thonë më burr, edhe nuk kanë rar, nuk kanë rar në mlesha psikopatar, me rëp shpi. Nuk, nuk, nuk mund ta imagjinoj dot çfarë lloj mostre mund të bëhem me, me, me mi bo kush që për shembull fëmisë tim. Nuk e keni iden Ça lloj mostre mund të quhem me rëp shpije. Nuk e keni iden ça, ça mund të quhem. Ça lloj mostre. Mund të kthehem në një lloj mostre i pa mostër që është në specie e zhdukur, jo në zhdukje, po e zhdukur. A kupton? Ça të thanë bish? Gjejnë e bëjnë, o vllaj, edhe këta që rrinë të bëjnë, gjejnë e bëjnë, gjejnë e bëjnë, din dhe ku vrasin, se nuk vrasin A ku thënë tjera, nuk vret njëri do ku dore, din ku vrasin ere. Vrasin e një kështu që thënë haj varrikarin s'po që kush me vra mu fëmijë, po ja qi motrën pjell, ça të ketë deri në tet breza. Edhe matës ja qi rëp në pjell. Që një të thënë tjerë. Gjejnë dhe bëjnë. Që të thënë, a, po e krujt e bythën ta fusin. Po e krujt e bythën ta, ta fusin. A do rri shif hallet e tuja, kërkush nuk të gacmo. Po e krujt e bythën, rëp të motra ta krujnë. Kështu që, kështu është. A je tip që fal, ja, ja. Falje kërkoj vetëm Zotit kur të shkosh atje, te unë nuk jam Zoti, vlla. Te unë je, je tjetër, i ke ardhë në ferrë te unë. Kur që je në krat gabum. Kur shkosh anë, kërko, te unë s'ka. Te unë nuk ka, te unë vetëm pëson. Burri fal. Unë nuk fal o bablok. Nuk e di unë burri fal a a kush fal, a ça falin, a nuk e di se ça bëjnë. A kupton? Po, unë nuk fal bablok. A e merr vesh që unë nuk jam tip që fal vllai, që bo gabim ti dhe ta fal, nuk ta fal vllai, jo. Po e bone do ta shi atë motrën pjell deri kur të mbi rast. Nuk fal vëlla. Pastaj flasim për çfarë lloj faljesh, a kupton se ka shumë lloj faljesh. Flasim pastaj për çfarë, a kupton çfarë është? Se për shembull me mvra kush vllajin, unë nuk e fal vëlla. A kupton? Me ose me mvra kush i familjar timin. Unë nuk e fal vëllai, me qenë kush dorë, me më dhënë botën nuk e fali. Ja shi rëp në pjell ça të ketë. Nënë, babë, motër, ça të ketë në familje ja shi rëp mor nuk përjashtoj asnjë. Edhe macën që është familjare e atit, edhe macës ja shi rëp. Llogaritini vet pastaj gjëra të tjera. A kupton? Po nuk varet ça me fal vlla. A kupton? Se tradhtin, me tradhtu dikush nuk e fali kurr. Tradhtia është gjëja më gjëja që urrej më shumë këtë njerëz, njerëzit tradhtar. Një njeri i një njeri që është tradhtar, është njeri shumë i pabesë, është njeri shumë i keq, është njeri i rëpqir, tradhtarët. Ta keni nga mu, një rëp që është tradhtar, është pjedh motre njeri. Tradhtar, a kupton? Një që është tradhtar është pjedh rëpsh. Dhe mos ju, juve që keni tradhtu edhe jeni tradhtar, jo ju që keni tradhtu gratë e kështu, s'po flas për këtë temë. Tradhtar është të tradhtosh shokun, të tradhtosh mikun, të tradhtosh vllajin, të tradhtosh, s'po flasim me tradhtu grën. A kupton se pa le se si e merrni ju. Po themi që varet ça lloj falje, ça lloj. Tradhtia nuk falet o shok. Nuk falet, për shembull gjaku mund të falet o vlla kur ti e bën, mund të shtypësh i rob me makinë pa dashje. Shkjo falet o vlla. A kupton? Duhet me u fal me rregull e falë bish se pa dashje e ka bo e shtypi mund të bi dhe ty ky taksirat, a kupton? Nuk duhet me thënë. Sa do është e rëndë, nuk falet, po është aksidentalisht, a kupton, është aksident, edhe një gjë që ka ndodhur pa dashje, edhe mund të falet, a kupton. Për Fabion që thuti, a e fale Fabion, nuk ka falë mu Fabio, se unë unë i kam rënë qafa ti. Kështu që s'du ta përmend më Fabion, se Fabion e kam vllajin tim. Nuk du ta përmend Fabion. Fabion e kam vlla, më tham le vlla. Fabio është në burg. Djali i mirë. Gjaku familjes nuk falet. Po ça thua për me vra më kush në një familjar më dha. Po pasha kokën e familjes, a di ça lloj tipi mund të bëhem më dha, ça lloj monstre më. Mund kërkojnë këta Qia rëp thej na mënë edhe si ta njofim atë më dha. Mund, mund t'i them shoku ça dhurate do, më thuj. Të ma ço foton, ça dhurate do. Ma ço me foto dhuratën që do. Në kupton. Kuptoni ju ça lloj dhurate. I them ma ço me foto atleten, si e do. Dhurate më vdekt motra, nëse si kisha thënë. Dhurat, dhurat, ça do dhurat, ça do i kari, fal. Fal, fal, ça dhurate do, veç më ço foton, se ta sjell unë. Ça një të thanë unë? O çuna, shumë e thjesht për me u bo i fort në kohë të sotme. Në disa e thjeshtë që të bëhesh i forte. O vëlla, po nuk ça kujtoni ju, se duhet me u bo i fort, duhet në i shkencë e madhe. Ndani truni. E ke fishën këtu, po, hiqe, dhe qiu motrat, s'ka mrapsh, qiu motrat, vazhdoni me spat, Pam, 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 dhe ta tregoj unë se si e merr autoritetin, emrin, e krejta gjërat e tjera. A kupton? Di unë se si bëhet kjo punë. Të unë për shembull, si me thënë, me dash, me bo gjona, janë s'di se me thënë. O fli mosh, shko fli se ora një. O ty veton, nuk po të shaj, po në gjokë të urë. Bo me të pas i erë për balë ty, e di që të kisha thënë. Kisha thënë, puh, që ore, pjell motre bli paket. Ne more vesh. A ke bezdi me të thënë njërë kështu? Në disa frikë kam? Nuk du me të shaj, po ta dhash një kështu. Shkaras vaj, mos e merr për keq. Ishte thjesht shkaras. Që ta marrësh vesh të shirë rëpë, që s'kam frikë. Kupton? Dhe mos shash mo, thu shoqi ja rëp, tani ke hymë paranoja, a kar? A kar, do me ta nxjerr fotën këtu me digjin uru para të në shqiptarëve. Po si jam varikar si puna jote, po ik. Po ani, po ani, ça ani, po hajde të japin një boks se ke ngel pa lek ta aq, nisu për nallias ta qi motrën pjell, nisu nallias motrën qim, rrjepi erë gjallë. Nisu ta qi motrën të të çoj direkt në tufin pjell motra. Hajde erë nallias. Are pjell motra, nisu erë për nallias. Po jo tani se është ora një. Nisu nesër në mjes, me ditë. A ke bole. Hajde nallias e ta qi motrën një herë. Kështu të, të, që mos të ketë doktor me të qep. E di që të shkosh te ushtaraku dhe të thonë nise për Turqi se nuk kena ça i bëjmë këtu. E ke parasysh këtë? E ke ngju njëherë? Shkosh te spitali ushtarak dhe të thonë niseni për Turqi se s'kena ça i bëjmë këtu. E ke ngju të qifsha motrën, hajde njëherë dhe ta provosh. Që të thonë për Turqi këtë se tu s'kena ça i bëjmë. A kupton? E di që do të thotë për Turqi këtë se s'kena ça i bëjmë këtu? Qifsha motrën. S'kam bole unë pasha zot. A po rri pra, s'ke bole, po të them fal unë pra, më fal, që të shajt, apo e krujt e bythë. Ik tani, të kërkova falje, me që the kështu, s'ke bole, të rujt zoti familjen, ik. Lerat, mos hajde më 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 provoku këtu, se s'ma kare hiç kush je ti. A mirë, na len hallet tona. Ti vjen provokon, unë të shaj, unë punë time me 500 strese, me 500 halle, ti vjen ngacmo mu. A kupton, unë s'di them kujt ja qi rëp në njonit, ti vje merresh me mu, a kupton, vje e krru bythën me i rëp kot në punë të vetë. Pa rri e vllai. Je shumë i pisit nga goja, thët ky. Që ke xhaxhi, o xhaxhi, po sa vjeç je më xhaxhi që po shkruke kështu më dha? Po ik më xhaxhi, ç'a duhet tu, jam shumë i pisët unë. Ç'a problemi ke ti më dha? Ç'a problemi ke ti më shoku, se jam i pisët unë. Hiqeni këta pisat çur. Po ik më xhaxhi, më xhaxhi, po ik më xhaxhi, ik më xhaxhi. Ik se e moshë e madhe për zotin, e po se të thënë ja bo gangstera me purat më dhejnë. Ik xhaxhi se ne Qi arëp në tillë s'dim ku kemi kokën o vllai aman o xhaxhi ik të keqen vllai ik se e mosha plakut time ik o xhaxhi fut në i ik futi në i qime grus aty në krevat që rri merresh me mu budall ora një ik o xhaxhi ça do këtu. Edhe ky do ka famë, për qia, arë qa ftyre paske më pasha kokën e familje. Sa qef keni qajni më burë. Ka që rob qimat pa sedër jeni mër. Po më vjen keq të shaj, më se pa leni kushërini juj, më pëlqe mu, e më ndjek mu, më dha. Edhe a kupton? Po pse me e sha unë kushurinin se merr inat i rob që më pëlqe mu me ja sha kushurinin merr inat o vlla me rob shpije po pse më dha pse doni t'ju shaj më dha pse më çuna më dha me ju sha më dha pse me ju sha më dha më leni në hallet mia vllai nuk jam daku edhe i herë të rri me, me kom tok unë nuk jam gangster unë nuk jam bishe çun gangster që unë të viju Unë ta shi motrën, e keni pas si thot Noizi, ta shi motrën me, Noizi thot të vras me pambuk, po unë nuk them si thot Noizi të vras me pambuk, unë ta shi motrën me pambuk, a kupton? Jo si thot Noizi unë të vras me pambuk, unë ja u shi motrën o Noizo me pambuk o vllai, ti i vret me pambuk, po unë ju shi motrat në pambuk e në sfungjere, në pjellin e motrës, a kupton qa Lloj diference, si e keni ngju Noizin si thot ju shi rop me pambuk, ai thot ju vras me pambuk, unë them ju shi motrat në pambuk e në sfungjera e në pjellë somës, në çdo lloj mënyre. Kupton? Edhe po nuk është se jam tip që dal e marr kallashin, unë ju shi motrat. Unë a kupton, jam aq i thellë, aq i zgjut dhe aq djallëzor sa ju çoj deri te gremina dhe ju hedhin tjerët, nuk ju hedh unë, o ju qifsha motrat. Nuk jam unë kategori me ju gjujt, me ju vra, unë ju qi motrat, ju, ju bëj, ja o çoj dhe ju hedhin tjerët. Ju qi në motrat tjerët, a kupton, jo unë, se nuk jam i kësaj rruge, bish, se kam një ca halle. Edhe nuk i bëj dot të gjëna, me thënë të vërtetën jam frikacak, unë nuk kam pa ndonjëherë në jetë time armë me sy. Unë nuk në jetën time se kam pa ndonjëherë pistolet me sy, s'kam pa. Am pa pistoleta kështu nëpër televizore, unë nuk jam i këtyne rrugëve, a kupton? Nuk merrem me këto punë, as nuk e di se ça janë. As nuk kam pa as drogë, le ça bëj unë shaka. Them jo madhe, jo këto, këto janë show. Unë nuk i di hiç këto gjëra, nuk kam lidhje. Unë jam çun i urtë, çun i mirë, çun i qetë, çun gallat, bëjmë një gallat, nuk di nga këto gjëra. Nuk jam i kësaj rruge. Nuk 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 e bëj dot. Nuk e bëj dot. S'jam. S'jam, nuk e bëj dot. Tani ça të bëj, bëj gjë me zor, s'e bëj dot. Tani ta vesh pak i xhup se kam ftohtë. Po mos harroni që i ditë do t'ju shihet motra. Këta keni kështu mos e harroni atë. I ditë bukur. Momenti më të mirë të jetës tuaj do t'ju shi gratë. A kupton? As, as edhe nuk ka pill.